Hát, što? A ne veš musu? O, djem bre, kad ole. Musu vana ne vlovi, jem se skam shumë vakt. Hajde. Ut. Qërë mërë, kako, ndërtim dhe rashtëm. Do mërë, ty dhe në doj. Po, qka me thonë besi janë anën, ha? Që telefona mu i me shtijit dikun? Fem dirit. Edhe... A mund është bërë manual telefonin të urë nësë është kam pengën? Po, po menej... Jam që është të taman që është do... A peta... A mu i me tjirë pak ma vuhën se jam në intervjist? Unë e fëmi më kanë veç ku më qëpurë, fit. Konë kunë gjë një venë nuk e këmë ngullë. A mu heqë? Jam qa që tharë pësa dukëna. Kushëm një, e din që shëm. Në fillim këmë përkëthuj përkëfurin, tani hajt, hajt, kapa, kapa, në me mësova anglishtën. Ka para para vi pare viru viru ska viru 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 viru. A më skapan. Këtë shë pluhën, flëk për pjetu më qohën, jef shia unë hanë. A më dushtë të morë një mbërgjë? Ideja me qëllë ambasodën ka orë si këmë një fjallë në ambasodë sefte. Tani të ishin, ideja jam. Unë e qëllë. A i qësë ishë qëpë? Po t'ja qëllë i zamërën dikuj e shë shumë mirë që fa njerë i omë. Po këtë mja qëllë i zamërën pa është zotit në këtë farë veni. Ski kërkuj, bashkë kërkuj ski. 2005 në këmë një rojë në ambasodë. U shashtre s'ka i konzulli mas meje. Ibrahim, më thërke, o knaqëm. Work, it's the me and the da, let me do it, work. Hej, barnatore, te në Luna Park. A kopshi shpia, a shkoll, a dyr, a banesa, a lokale, a lulla. Më thërke me pi vinë në shpete a i në Dragodanë. Po mu s'ma hojke, se s'kor s'ma ka hojke, se dishush e ka një farire si qebe lakte i klykit. I kum pos 9 vjetë, ja kum shqit njerë 2 kvadrat parket. Që aty e ka morve shkëretini kush është gjemojli. Kë po? Shka po vy liberalizimi mu? Pse ku po dojshna me shku në jash në ka, kërka hiq. Këto a? To me mujt qkryn, se cili si qot. Po valla, tajmë rekrejt, vish gojt i lojnë. Qkryn, bashk ku gjo nuk lojnë. Heq! Pa. Po tani u mor vesh që a i shkoni këtë në punëve të kësia. Në repartilën teme dhe pinit 1, 2, 3, 6. Po dhe... Po mirë dhe mund është me bli qatë detergentin edhe me aqit aty në mes. Onë rekom i bo 5.000 euro rafshë në bank, të në me dek, s'ka lidhje hiq. Edhe mos që kom qëkush biznisit, edhe as që kom ju qëkush, te sa të më rejshë këta morë. Aja, për pash lakës jas gati dorën kujnë, aja. Tani ja pa ta njës diska me tregti, e pa ta qirë një dukoj mas teatri që aty, shqyqim këse rrull ka pos së lezi. Që po, shë familjë që shka shku menja. Veç kom qef me kon njëri drejt për drejt. Qaq, qashtu jam edhe vetë. Veç thu jo burë, qa ki me thonë edhe ecë. Qa ki me zgatë aty tjetër, ecë. Ecë, gjyna vallohi që s'ka gara për pash lakë. Se që e Mirlinda ty ben e kesh përmen kush. A e pat Mirlinda. Na kem nevoj me dalë si po, po dhe jem pa dalë. Mas lakët jemë ku ma novë me një banket kërë më koni vogullë. Unë për vetë jemi knasht. Jo po kështu, jo po këni, jo po ane, jo po thu jo burë që a kemi thonë tërtë mërtë vërtë kërtë përtë. Hajtë! Se këshire ti, izolimit bën lupë. Nga më një mund. Mos po boj dashnore si vjetë të takqyrim. Cuare i kësë në njo, kështu me shpenzime pak ma dvogla, pa pa kërgjime. Unë kafe në parë që se pisi të qeli sytë,
U rrezik me hypë dhe në kerë, se kapë në me një në parë si tashë në rreth. Pse unë ju mrit me djem, edhe shpesh herja kujtë e vjetës të më lule, nalju, që të so. Ngreho pak se femë një. Amo, besom që e nali vetën se kanër, a dibe që mi idhë kanër mi, bak zikuj mi qinë onën, tok me qinë, bam, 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 tok me qinë. Tu, zot, me bash me pucit, zdigao. Ja, s'këthejna së arek si a qi ropt. A që mu ma këna që leq këne shpirtit? Ma kam, që ma jep kush mu personalisht, që saj lirist keqe, në stacion 3. E më të hi, e më të fshi, vizlim, që bën të be, kishë rëshi trenin të sisaj. Lip! Që? Se për qina onën, e vanë. Në të duhet a kërëtin, ja. Pesoj, troke dojke me dollë këtë troken tjetër. Po ku oja? Ja ty be mirë po vëzitin, pas lejas. Shkenca politike. Pse, a ka nëjë kush që i përpunën në zanat vetin së do? Hajta ka? Gjimnazë jetë a rejë, suari. I thash, ku e ka dhe në burti me hinë në Evropë me këtë cilje, ku? Gjishtin në hunë dhe më rëllë se ma farë, e tani pofolim për integrime. Jo, burë. Pështu, tani ka po dhe të holu si që aty është, vëqe e zgatë kështu dhe vëqe e të holonë, dirisa të zgatët peta. Po nej, se nështë atë pak del prej të psis, po zdo me thonë, ti më nëshme prej. Dhe ke një një koretin, në rek peshku nuk rritë ma shumë zë një kilë. Qërë do halipën, dulli ashtë edhe, fëp! Kushe ka më vizën? Taj, pës! S'kije? Andër e kom me shku me jetu diku një ashtë. A pëson që ka njëherë kur më duhet me aprovu vizën dikujt fort dikun veti, hoqa më prishët qefe, dyqysh më bat një farë duqe, dyqysh që svet s'po me dalë kërka. Gjithë natë më s'flej. A një do 3 vjetë. Ja, 3 sene e moj njërin. Pash laki, puna, mohabeti, mirë, nëse e parja për djetë. Ta një Evropa për në ka një natë i njëve se na. Na halo tut me kur shumë kine sefte. A, veç me shpitë s'ka. Ja. Elshon aty furën që është për naltë dhe për poshtë. Më falë veç pak se jo më zonë, thiri pak ma vonë. Tungë, më falë. Qka s'pur Shqip, neve janë akishet me ta, ja e bojmë për qërkuz, ose shkojmë e qojmë një qërsh dikon, edhe ti nëzojmë ngusht i kopëm e rejo ma ta bojnë, për favor, na e, për favor, e jes tala në që. Nukon regull për, mos me nëzojmë njerës për në son. Corrëk, të këthën Gjermoni lidh dhe në aeroport Slatinës si qenin. Nështë ashtë pak palidhe, për me thonë veç, besom që ka një ere para me ndoj vetën, bile në Evropë me dek, bile që atjem, për shembul në Stokholm. Qka? Përtja e kanë mi pa vorët në erë më rani dollë që shenë. Edhe? A e di shkoj në shante? Ka të vish për pizranit me kerë? O, veç Lizi. Lizi se asë zvisrani së maj mirë. Po, Lizi. Lizi au qemi në zëtë. Loqin besin anë gjendje me hikë? Loqin, a ka ma letë se me hikë loqin. E më s'lasim për këtë sene tjera që kërkas jem. Keq? Be për të boj. Kur të martohet që kynë në tori, kom i thirë kretë komplet. Në restoranin Prishtin. A ja, ka politika s'marvesh, vesh qa unë ngushton. Dorë së mësuar e ka, kur hiq? Letë marrin viza gjinja, letë dalin të shohën Evropën, pak letë që të sohën. Ja, ku më qia të nonë, dojnë me hongër dhe armaturën. Në një allalë se pëmë zëjnë, shtë ka një herën e. A një loge, a një mirë. O veç më së të nisha se pa apliku për green card se lo. Beson. Ka një herë dhe mirë jena. Po ka një herë. Qa që unë vje me te ullë mareke. E me te hi qepëk. Pej marinë se dengu më nishtë le pësa vichit. E me te këthyje Kosovën, ka molizije, me te kulluje një.
qashto ka i herë unë pjenë. Kush më në Margaret? Kush? Mërë unë im shela, po jo, me e ljo që ka im, jo, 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 mus mu... Mus kuna mërë ti pi po dalaverë? Kapi mërë këshëri letrat e tua që që shiki, po e le, po është fami... Ja, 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 pe filloj me nërë, pe fillimit, s'ka. Qa më në Portugali? Po jo, për shemë, në Portugali, po në Kanot. Vancouver, bile, sa ma larg Gjamadonit via via, sa ma larg, kur më s'meni, hiq kur, që të më karë, që, që të? Po! O, hiq më s'mu e këvizat, unë nuk e kom problem, bile punoj të shef jam po i parë, është i komplet. Pse ku po dush me shku pa pare, kalzom? Shkojsh në le, shkojsh. Dilën. Në ratit, bëdhet martë. Gjofa. Video. A mosh diqka om, bula? Jeti dalavergjisu, një po dalavergjisu, shka me dhe, edhe njerë pe i fillimi me qështu. Le, le, që? Kapi, përzi vetë.